Jam unë, unë jam ti, ti je unë, unë jam unë. Haj, kush E tërë ke biletën me aeroplan është ke këtë ngërqi me kamion. Ai ka pasur. Kush na Mine na dhim, mine na. Kujtë vara që do të thonë, mi mos gjepa do të më kanë thesi shkryme, kthesi shkrim s'pa. Jena për Kosova Infos, Po. edhe pyetja jonë e sotit është pak si me spec. Hajde, do të bëjmë me favarona tash. Pyetja është kjo. Është pak provokative, por na banalitet nuk përdormi. Okej. I bardha i zi, ngjyra s'ka rëndësi. Po. I fort apo i but në gojë kur e fut, me dha me kafshan me gue rrotullan. Kush më Sa kezi? Valla, shpejt e ke qillu. E, kush je ti? A? Unë, jo unë, ti kush je? Edhe unë jam unë. Unë jam unë. Po. Ti je ti. Po. Kush është ma i mirë? Aty populli e s'gjedh, si do. Gam. A, ti je ti. Po. Unë jam unë. Po. Edhe unë jam unë, ti je ti, ti je unë, unë jam unë, kush është? Pa, ti je, ti je, jo jam unë. Ja, a, Po. unë jam unë, unë jam ti, ti je unë, unë jam unë. Haj, kush është? A, për se me që dhe po në lamë. Po, ish me dit. Po, Që, e ke do, pa, do lamshi është lamsh, por më varet fijen që është E, do të nga gjithë vije. E, valla, po. Valla, e problem. E, nga jeti? A? Unë jam i Prekazit. Këshyre, këshyre Prekazit. Prej Prekazit. I familjes Ahmed Elis. Seriozisht? Bash seriozisht. T'rujt Zoti. Tonë veç valla. Faleminderit E shumë. tani e një mas. Aman, o zot, këtë njerëzit. Po dukesh jeni një njeri ma gangster, një njeri që ka udhtu ma shumë, ka hec ma shumë, a është e vërtet kjo? Vetëm në Rusi janë e që më konë. Ajte po që e dita? E, a e më konë në Arabi, a e më konë në Gjermani, Habibi Austri, Konti, Zvicër, ja. Dubai, baj, baj. A, në Austri, Gjermani, Zvicër, Ha, Francë, Gjermania, Çeki. o faman, nuk ka si përpara. Bas, bas, tash ka ndryshu. Do me thonë, a kishë ndryshu Gjermania? Gjermania gjithmonë ka A je ndryshu. kanë veç më shetit, apo je kanë Jo, jo, për atje jete, biznese? atje jete. Ku jetën? Në München. Në Milhen, unë e kam e arë Milhen. Hajde, te O stacioni Milhen, trajnit. o Milhen, ti je ma i bukri ven, o Milhen, o Milhen. Edhe, tani, ku vetëm? Tani ku metëm të Gjermania, pas Te stacioni trenit. Te stacioni i trenit, jo, po, i autobusa. Që i thojnë Gjermani, i thojnë këse, Gjermani i thojnë... Bushaltestelle. Jo, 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 vetë po, po i thojnë edhe Bahnhof. Bahnhof është stacioni trenit. Po de... A Bushaltestelle është stacioni autobusit. A, stacioni autobusit, jo, në thash të stacioni trenit, Ah, të Bahnhofi, asu ka e të akoma. Bahnhofi numër 2. A qa numër 2, qa dyshin e ka po. E di pse, jo, se Svaj. nishi është veç pak. Numër 3. O, numër svaj numër 2. Apo rri vet, apo vjen me mu? Në Düsseldorf, jo, po, në Milhen me shku, Po. Stuttgart. Po, Stuttgart, a për München, Stuttgart i ka këta të E, kilometra. po, për që ata se të Ta gjumën ka dalë në autobusi. München në Stuttgart. Ja, pe Milhenit shkojnë në Milhen rina pak, ta në shkojnë nismi për Ti Stuttgart. pja bën sikur njoni o burr. E tërë ke biletën me aeroplan është ke këtë ngërqi me kamion. Po ta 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 Stuttgart në München, ku po E, do? Milhen, Milhen, ja, Milheni s'pendroj, se Stuttgart i E, qa, lartë. ashtu, burr, do Ti të do më nën autobusi, ja po treni, Qa, trenat e shpejt janë. Qa ashtu se do stacionin do të mi pas njeri ku nalet. E vërteta, ja, Jo, që pa pra, ti edhe- nëse se- s'ki stacion. Si ai treni Vallahi, München Athina ku përpara po ai ka pasur Kush na stacionin. München Athina, München. Kujtë vara që do të thonë. Se na i thena me shatirat. Hajde. Në Bujrum. fluk, se do është pak gjë këshëri ja fluk. I kum i kum E station? I kum zga. I ki e station? Ja, po të mirë. Seriozisht? Po, valla. Kthe për mas? O, vallahi të vetat me shkapilan. Me sapun. Seriozisht. Edhe jo, vëlla, unë me faks, me sot buk. Pa hu fakt jo burr, tash. Jo, ku jo, ka fakt? sa, jo, A? s'ka hup te jo në Gjermani, se në Kosovë, jo, vëlla, Kosovë, një thes fakt, 12 likidle faks, i ki 6 euro. Që? Valla, po, me lirim, ka një grosh peqes në 12 kile, po më që një vjetë. Po mos i gjepa do burrin mos e blej. Jo, mi mos gjepa do të më kanë thesi shkryme, kthesi shkrym s'pa. E, Hajde. nga lindi ideja mi pas flok të gata. Qysh? Ti ka hit flok të gata. Prej ka? Po, flok të gata. Pri... Për që sa vjet i ki flokët? A, për që sa, që Po. prej ka, sa. Po dhe jo, ti ka prej la pashticës. Jo, kam kamaradit aty. Kamarad. Ha? I kam këto flok se edhe më kanë met, që është me thonë... Jo, për që të kanë met i preva ma hinda kjek. Kur jam koj vogël, i kom pas dëshirë i pas flok të gjata. Bo, ba, gjithë me preke. Të me heshë si kanë Ja, iki për adja, ata një gjoa, unë e mo, Pas, hiç, që thojnë një fjalë popullore, s'ferru i ma, hiç për kërë. Jo, inshallah, e rrëzoj njerëz. Jo, ti e pas ke rru, veç një pike pas ke harru. O, zheleta të ka rrëf, zheleta të ka rrëf. Do me thonë, uh, ti prej, me thë. Uh, prej Gjermanisë me flokë t'gjata. Po. A dukesh, unë për vetes kisha besu që je kosovar. Më të pas po në Gjermani. Edhe atje, edhe atje nuk më njohin si jam shqiptar, hiç asnjë. Pi ngjyrës? Se s'u pas kanë thi asnjë. Jo, nuk i ngjyrosi, normal i kom, po pak më kanë rrallu, po më bin ka pak. Që S'ka rëndësi ato kanë rrallu, ato kanë shpeshtu me rëndësi që i ki të po. E vërtetë, unë kam. Po du më të nguc ka pak. Jo, sa më uh, T'rujt zoti, uh, çfarë mesazhi kishe dhanë gjithë njerëzve uh, që dojnë mu kanë vetvetja. Edhe s'guxojnë, qoftë pi babës, qoftë pi familjes, qoftë pi rrethit, qoftë pi kojshive. Ndëgjo, mas pari, mas pari është kisha i kisha lutë gjithë që me pas një respekt me njëri tjetrit. Ja, sidomos, sidomos nga pleqnia, pleqnien me respektu ma shumë ti, se sot janë nesër s'janë. Rinien me këshyrë fëmijën, me kujdes ma shumë për ta, edhe mos socializu pak. E vërtetë. Po, shyqyr, jem një herë në rrugë të mirë, sa për shoh, sa pa muj me vrejt. Je i martum? Kurrë s'jom kon i martun, as du martu. Kuku! Po, i kom pas janë disa gra rëndë, që Këshyre shejtani, avanturieri, të dashur miq avanturieri prej diaspore. E, po. Ja, me të vërtetë nuk, nuk jam kom, kështu me kunor kurrë. Po kështu po. A, e kam dy djem e një vajzë. Ah, po je martum ka kështu më i thashit të Ja, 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 martum burrë me letra kur je martum ja, letra. Me letra, ai ke shqiptar pa letra janë, pa djem, e nxez. Halon provë një. Ja, halon provë, ja, kash halon provë 60 vjet gati, 65 penzi. E, a, çfarë mendimi ki për njerëzit që po bashkëjetojnë? Qëre, ndëgjo, tash, tash, ndëgjo, tash ka ardhë një kohë, edhe këto është kja kohë nuk o e jona, pse? është evropiane më shumë, shkaki që Evropa, për me dashtë me prish islamin pak më shumë, e shtin demokracinë. Po po islami Te femna. Me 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 rritje të gatshme. Veç pak, veç pak. Edhe edhe pejgamberët kanë pas me mjekre, me flokë, domethënë. Po po, veç do të mbajt pastërtinë. Po e vërtetë, pa ti thave se rrugë. E. A po Po kushton Xhulieta po. Ah, o që 50 cent një top Xhulieta. Gëzët. Edhe e se pa hupe topin. Gjuje topin, gutular dhe e bëje kosh, duhet lojën ta fitosh. Për bashkëjetesën. E, për bashkëjetesën, demokracinë, demokracinë, Europa jo ka, e ka pru te na te gjinia femro, femrore. Më shoja grusë tonë, një shuplak, 6 muj shkon në fllatë. E vërtet, po Kur del, ma mirë me klimë. Ka dalë, vallaj, po, jo, aty mërdhish, valla. Po ma mirë. Edhe, tani kur dish, mas 6 mujve, vallaj, s'guxon me thonë sytë e zi i ki. Jo, sytë e zi, se ajo i ban blu. E Po të se, kështu që. aty o vishter, kur dash e sheh botën me ngjyra, tani e sheh edhe ngjyra, tani i thu, sa të miri pas ke pas sytë i lirë. Se kom, se kom dita. Edhe kështu që, do më thonë, demokracia na ka shkatërru totalisht. Seriozisht? Pasha zotin. Nga shka po të thëmë, kena luftu për demokraci, për sallamadi, për pavarësi, Ja, kada, kada, edhe kada. sallamadi demokracinë e ke bën hala mazi. E, demokracia, ama, veç pak, demokracia, kja është demokraci slave, nuk është demokraci, Për po, vallaj. Ti hajde në Gjermani, nuk e sheh asnjë femër, dhe i ka desh. Ja, të ishin kejt desh. As nuk e sheh me grusht të kuq e të bardhë në fytyrë, është natyrë. Valla unë kom pa aty edhe burra me fistana në Gjermani. Ka, atje shka s'ka. E, Shka s'ka. kina po vëllai kemi Po, shmika mirë po, me këta jo, jo, po du me thonë, mirë po, atje, du me thonë, fëmijën e edukojnë, qysh duhet me eduku. I bën 18 vjet, hen në punë, merr shpijën e vet, kryt rahat. Po, o ma keq A kjo këtu? ma mirë. është shumë ma mirë. Se ati qorrit ndash me hop syt, shtene në punë Pa edhe i tjetër. qurri që rënë, ndesh në dritë, ndesh në terra, i këta i s'she. O vallaj, shtin ja gishtin në sy, ai s'e sheh se qërra. Faleminderit që ishe pjesë e jona. Me nder qoftë. Rujt Zoti, e faleminderit që u nale, e unë të përshëndes. Mas po i rujt, Zoti gjithë tani edhe mu. Amin o Zot, faleminderit. Je musliman? Elhamdulillah. Elhamdulillah. Vallahi do shka po të tham, më të parë që shton në shpinë, tham sahadeti. Sahadeti ish bet deti, o te ish byt deti. Ja, ja, sahadeti kish në tu, e vallahi kish pështu. E, O, hajde, zemër, hajde. rri mos del se ftyk të lakta se i kitë noja sto terën Ja, da qashtu, qashtu, qashtu. E ju të dashur miq, faleminderit shumë. E ju të dashur miq, mos na ndroni sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kosova Info ku është, është edhe atmosfera, është buzëqeshja, është gjithçka pozitive. Rrini me neve sepse jena ma të mirë.